Horoskopi ndryshe. Për këto veti me siguri do të turpëroheni. Në vazhdim ju sillim një horoskop specifik që merret me të metat tuaja. Kush nuk është gati të ballafaqohet me veten, mos ta dëgjoj këtë artikull. Dashi, motoja juaj duhet të ishte fjalia tani tani tani. Nxitoni dhe jeni të paduruar. Nëse nuk është ndonjë ide, dashit, dashit nuk janë dhënë për të. Dini të jeni shumë të papjekur. Demi, posesiv dhe materialist dhe nuk dini të ndani gjëme të tjerët. Jeni kokëfort, dëmbel dhe hedonist. Binyakët, jeni aqe veçanë sa që, veçan, që bashkë piseduesit nuk e dinë pse janë me ju. Ju pëlqen të adëgjoni zërin tuaj të uaj dhe shpesh i ndërhyunit të tjerëve kur flasin. Keni aqe shumë hobi sa që në fund nuk i dedikojni as njërit. Gaforja, Vashdimisht e ndryshoni humorin tuaj. Jeni i kujdesshëm dhe frikacak. Jeni të ndjeshëm dhe vështirë është të dini se cila e imtësi e radhës do t'ju lëndoj. Luani A shumë e do një vetën sa që nuk mund të rezistoni cilës do si përfaqi që ka reflektim. Nëse ju do një diçka, jeni gati për të bërë bërgjishka që atë t'a amerni. Dëshira për të qenë në qendër të vëmendjes ju kushton, sepse askush nuk e do personin që mendon se është qendra e universit. Virgjëresha. Gjykoni gjithçka rreth vetes dhe njerëzit kurrë nuk e dinë se kur do t'i vini në te thike. Dini të jeni të sikurrimtar dhe hidhni tek njerëzit butallë që të ndryshme. Ju mund të jeni edhe pesimiste të, të tërhiqni në negativitetin tuaj të gjithë që i keni për rreth. Peshorja Jeni të pavendosur dhe një ferri vërtet për të negociuar diçka me ju. Keni tendencë të ishni dorë nga parime të uaja vetëm për të kënaj qër dikë dhe për të ruajtur të rpachen. Ma gjepsja juaj me bukurin mund të thotë se keni shpenzuar shumë kod duke u reguluar. Akrepi Jeni hakmarës dhe jeni gati për të amërzitur dikujt tjetën nëse të lëndon apo të dëmton. Aftësit të të manipulimit mund të dëmtojnë se rëzisht shëndetin me ndorë të dikujt. Nuk është se keni vullnet të keqë, por edhe pse jeni një mjerimi vërtet. Shigjetari Jeni të sinqerë dheri në pikën që t'ingëlloni se dikën nuk doni t'a lëndoni. Keni dëshirë të shtireni se dini gjithë shkaë. Nëse nuk jeni duke bërë diçka të re dhe emocionuese, ndoshta mërziteni për vdekje. Britsi api, ju jeni të obsesuar me kontrolin dhe punën, saj që nuk kuptoni që farë është relaksi. Kënaqeni duke folur për gjore negative dhe ushqeni me energji negative. Ujori, Ju pëlqen të mendoni se jeni objektiv dhe racional, që do të thotë se nësitoni të gjukoni të tjerat. Andoroni dhe jetoni në një bot tjetër, pra ndaj jeni aqë tëftot. Gjithmon njep, njep një koshilla, por shpesh nuk e dëgjoni gjoni aty që në të vërtet bashkë biseduesi, po ju thot. Peshqit Ju pëlqen të kënaqeni me rrethanat e jetës dhe shpesh u del jeta jashtë kontrollit. Shpesh dështoni të vëreni nevojat e të tjerëve. Jeni shumë naiv.